Pazarexhi. Mendoj se këtu me Nikon e tij do mund të blinte një qytetar të thjeshtë të Korçës, njërin prej jush. Do mund ta blinte, sepse, miq, o miq, do mund ta blinte, sepse nuk i duronte dot kritikat e tij, nuk duronte dot shpirtin e tij të lirë, dhe u bë gati ta blinte. Mirëpo, qytetari i Korçës, të cilit unë i uroj sot ditëlindjen, rastisi njëri prej jush, rastisi me karakterin tuaj, me normat tuaja morale, jo të sojit të tij, as të peleshit të tij, dhe gjithë fushata e tij u përqendruan në Korçë te ky njeri që i uroj dhe 120 vjet tjera Ilir Vrenozit.